Partia Demokratike synon që të bllokojë të gjithë kryeqytetin të hënën e datës 7 tetor në protestën e thirrur kundër qeverisë kryeministrit Edi Rama. Në vendimin e Këshillit Kombëtar të miratuar unanimisht mbrëmjen e së dielës, thuhet se protesta do të nisë në orën 18 përpara kryeministrisë për të shtrirë në të gjitha rrugët dhe sheshet e Tiranës. Ton qytetarët shqiptar të bëhemi të gjithë bashkë në Tiranë për të reaguar kundër padrejtësive me autor të vetëm Edi Ramën. Në fjalën e tij, kreu i PD-s Sali Berisha bëri një thirrje të pazakontë. Sonte ushtoj besimtarët musliman, bektashi, katolik, ortodoks, sepse pasardhësi i diktaturës xhoxhiste që lau në gjak, martirizoi dhe bëri të pavdekshëm krerët e besimeve fetare shqiptare dhe mira besimtarë të Zotit, sot po përpiqet sërish të keq përdor besimet e mëdha këtij kombi për qëllimet më kriminale, për qëllimet më antishqiptare. Berisha theksoi se qeveria socialiste me në krye Edi Ramën synon të eliminojë opozitën dhe reagimi duhet i fortë dhe i menjëhershëm. Çdo njeri për jush, çdo demokrat dhe demokrat, duhet ta ketë të qartë se pas të gjitha këtyre, shqiptarët nuk na duhen më në mbrojtje, të qëndrojmë në mbrojtje, se pas të gjitha këtyre, shqiptarët duhen presin nga ne, sulm dhe vetëm sulm. Planet për protestën e opozitës u përshpejtuan pas arrestimit të deputetit demokrat Ervin Saljani të premten, ndërsa opozita i quan arrest politik.